Sot është dita ndërkombëtare e teatrit dhe ne kemi dalë për të pyetur qytetarët se kur ka qenë hera fundi që ata kanë parë një shfaqje në teatr. Na ndiqni. Para një muaji më duket. E mbani më shfaqjen? Nuk e di atë quhet, po Karnevalet e Korçës në Opera. Okej, okay. Në teatr, në fakt, se është dita ndërkombëtare e teatrit. Jam shumë e sigurt. Ndoshta vitin e kaluar? Herë fundit ka 2 vjet që kam pa, 3 vjet saka. E mban më shfaqjen? Kur më mend tash se më mend. Para 2 javësh më duket, shoqërova djalin. Po u bë kohë që na viti par. Në qenë shkollë. Po e mban më shfaqjen e fundit që ke par? Jo, për momentin, jo. Nuk e mban. Cilë është arsyeja që nuk keni shkuar, nuk e keni vizituar teatrin? Mësë është shumë të nga që jam i zënë mësimet. Para 2 javë. E mbalë më në shfaqen? Unë jo, s'kam qenë. S'keni qenë asë njerë? Jo. Klasë 5? Klasë 5? Po. Mbalë më në shfaqen? Ndu të qenë ajo me të bizerin, se jam sigurt. Që ka një bizeri poshtë krevatit, mësua bofsha, se jam sigurt. A më ka qenë një që tjetër, s'ka qenë teatrë, se di. Se kam shumë kohë. Moshën kur kemi qenë fëmijë. Një me yll kam ujon. Shumë pjesë bukur yll kam pëlqeu shumë ndër të radhat. Pjesën e kishe vënë Arben Kumbaru zakonisht për dy të regjisorë shkoj se rradh gjë shfaqje të mira, po kjo shfaqja e fundit e Arben Kumbarës me yll kam ujon, një monolog ishte shumë e bukur. Kur ka qenë era fundit që keni qenë në teatr? Era fundit ka qenë në fillim të shkurtit ka qenë te shtëpia e dëshpëruara ka qenë. Ka qenë komedi. Edhe më ka pëlqyer shumë, jam një nga zhanrat që më pëlqen më shumë është edhe komedia, po edhe pjesët e tjera, por me teatrin janë shumë e lidhur, që në fëmijëri. E i kam ndjekur pothuajse rregullisht. Më shumë se sa kinemandu. Nuk kam pa, po duhet me ikse me nxitim. Shkoj rregullisht, nuk e di, po. Shfaqja e fundit që keni parë? Shfaqja e fundit që kam parë nuk mund të quhet teatr, ka qenë opera shfaqja e fundit, Karnavalet e Korçës.